të gjithë kanë pasur, ata që kanë pasur mundësi, kanë ardhur sot. Sot është një ditë e rëndësishme. Shqiptarët tregojnë pak kënaqësinë e tyre. Në të gjithë Shqipërinë janë bllokuar akset kryesore. Shqipëria është një moment deciziv. I duhet garantuar zgjedhje të lira. Me këtë qeveri ne po e shohim që nuk mund të ketë zgjedhje të lira. Ju nga keni ardhur që protestoni? Un jam kryetaria e Partisë Demokratike Dega Himar. Himara është një nga shembujt kryesor që ka dhënë votën e protestës, kështu që unë ju bëj thirrje të shqiptarve të dalin dhe të kërkojnë të drejtën e tyre. Të shohin se si ju mohuaj drejta e votës në Himar, kështu mohuhet e drejta e çdo shqiptari për të votuar i lirë. Si po shkon protesta sot? Jeni dhunuar? Është e qetë në rreth rrugëve të Elevanit? Protesta është e qetë, pavarësisht intimidimit, friksimit të qytetarëve. Neve u kemi bërë thirrje qytetarëve që të jenë këtu, demokratët janë këtu, të shqiptarët pavarësisht mundësive që s'kan pasur janë këtu, janë duke na ndjekur. Neve nuk do ndalemi derisa të arrim qeverin teknike. Qeveria teknike është e vetmja garanci që Shqipëria të ketë zgjedhje të lira. Vini për faktin që është bllokuar qarkullimi dhe jam me 10 automjete po presim të kalojnë. Ajo thjesht është një element që nuk besoj se ka një rëndësi të veçantë sot për para kushteve që ne po shikojmë. Sot, kur nuk kemi drejtësi, kur nuk na garantohet e drejta, nuk na garantohet e drejta e pronës, ne shohim abuzimet që janë bërë me pronat në Himar, dhe se si u zhvilluan dhe zgjedhjet në Himar në datën 4 gusht në një moment të pazakontë, këto janë shumë elemente, dhe jo vetëm për Himarën, sepse unë zuat jem shumë lokaliste, por ne duhet ta shohim shpopullimin që po i është bërë Shqipërisë në këto 12 vite. Një nga faktorët që kanë ndikuar drejt për drejt në këtë situatë në Shqipëri është shpopullimi, rinia ka ikur dhe nuk mund të trajtohet nga rama ikja e rinis si një drejt normale e lëvizjes. Njerëzit ikin sepse ndihen të pasigurt. Këtu nuk ka garanci, ne nuk dim se çfarë pritet nesërmja. Ne shohim policinë, prokurorinë, mundin skenojnë çfarë do lloj veprimesh të duan nëse shohin që ka një opozitarizëm, ka njerëz të lirë. Unë i bëj thirrje çdo individi, pavarësisht intimidimit, pavarësisht presionit, sot të jesh demokrat dhe të jesh opozitar është një krenari dhe njerëzit duhet ta marrin forcën sepse Shqipëria e ka kaluar momentin e viteve të komunizmit dhe ka një traumë të tillë. Shqipëria meriton ndryshim dhe ka nevojë për ndryshim. Një protest në errësirë të plotë, mendoni se jep impaktin e duhur? Çdo protest jep impaktin e duhur. Dhe sikur një individ të dal jep impaktin e duhur. E kam dëgjuar shumë shpesh pjesën që jo nuk ka shumë njerëz, jo është errësirë, jo janë këto kushte. Këto janë thjesht propaganda që bën qeveria për të intimiduar protestën edhe për të mos dhënë mesazhin. Dhe dy veta, dhe tre veta të dalin. Çdo njeri që del të protestojë është një mesazh i qartë. Çdo kush sot me këtë ekonomi që kemi, me këtë lloj situate të paqartë ekonomike, juridike, njerëzit duhet të dalin në rrugë. Nuk mundet sot Shqipëria të drejtohet nga një qeveri që 80% e ministrave, deputetëve, drejtuesve të qarqeve ose të pushtetit vendor janë në procedim penal. Kaq mjafton. Ka arritur qëllimin e vetë. Neve nuk duam që të krijojmë kaos, ne duam që të japim mesazh dhe duam të tregojmë qytetarëve që ne do jemi këtu për të çuar zërin ton përballë kësaj lloj padrejtësie.